Oj Pykë, me ta bo një pytje, pse burrat rrajnë ma shumë se gratë? Qyre gru, shpesh mu thu Pykë Pykë, veç prej sotit mos më thuj mo Pykë, edhe ku e vërtetove ti që burrat rrajnë ma shumë se gratë? Po shumë lehtë është me vërtetue, pa e din ti mu sa herë më ke rrejt këtë muj. Hajt, të kum rrejt nja dy herë. Meno, meno ma mirë, mos rrej, e thuje një herë n'jetën tone të vërtetën. Po hajt be, hajt tri herë, pasna rrej ma shumë hiq. Jo tri herë, po sa herë të kom thirrë ty në telefon ti mu m'ke rrejt. Jo more s'është e vërtetë, he, he. E kush po të viziton ty në zyrën tone për çdo ditë? E kush ka me vizitu? Kolegët, shoqet, kërkush tjetër kush, po ty t'u ka bo verem. E qaja far Minga, qaja far gjyscullakja, kush është? E kush ka me kon? Shoqe e punës, kolege. Shoqe? Po. Ah, ma rrenc i madh se ti ty be nuk ka. E fizi nuk, e unë. Kadal, mesi nuk po don me thonë unë ty Pyk, as ti mu mos më thuj fizilok. E ani, s'po tham. E kur pa jam unë në zyre, kush pa të vjen ty me të vizitu ditën asajde? Valla boll po vijnë edhe mu për çdo ditë po më vizitojnë. Më viziton elektriçari, më viziton postieri, po vjen bërllokxhia, bile bile dje u kon edhe qeky kojshia qëtu përballë. Krejt qita po vijnë a? Pë. E kojshia përballë qeky çka lypi qerë? Po çka pat me lyp oj Pyk, po e pruni pastrusën me mshef te une. Pse pastrusën me mshef te ti? Pse ish do me grue. Edhe për qata une po të tham, se une xheloz nuk jam, kush po vjen e kush ajo gjysullakja në atona në kitona. E po mirë, ish do me gru, e pastrusja çka kish lidhje këtu? Qysh ça ka lidhje? Po i kishin do krejt senet. Qysh i kishin do? Grus i kishin met fmija e burrit i kish met pastrusja. Uuuu ja paska thye, pastrusja e paska thye. Ami more flet, ami. Qasi je, edhe ti qasi je, edhe ti je qasi.